Ku po na qon? Edhe pak më bërin, voglushe. Nuk kam qenë ndonjëherë këtu. Au! Oh, më fal. Mbërritëm? Ku? Kur? Çfarë? As nuk kam ide se çfarë po bëjmë. Ja ku arritëm. Çfarë është kjo? Nuk ja kam iden. Çfarë është ajo gjëja? Kërqezata e shenjës së veçantë. Mirë se vini në shtëpinë tuaj të re. Mos më falenderoni shumë. Kjo ka qenë shtëpia ime kur isha në moshën tuaj. Ka kohë që nuk përdoret, por është bosh edhe ndodhet në një territor të izoluar të fermës. Është e gjitha për ju. Thjesht do pak për kujdesje. Për kujdesje dhe dashuri, apo është një betejë humbur? Më lëmbët! Ne duhet ta kthejmë këtë në shtëpinë e grupit ton. Mbase do t'ju dalë shenja e veçantë kur t'buloni dhuntit në... pastrimin e shtëpive? E vogla Poni, ambla Poni. E vogla Poni, ti kur se dhja qdo të thot miqësia. E vogla Poni, ju ma mësuat këto mrekulli. Aventura, Akëtim, një zemër e bukur, Plot guxim, pak një sjellje, jo nuk kushton, këto magjia i plotëson. Të mijat miqe Poni, miqësia jon do të zgjat gjithmonë. skuterin. Faleminderit, Lulemo. Ti e bëre të gjithën këtë? Fantastike. Rregullova drasat të thëra, lushtrova ashkrat, rregullova qatin. Fantastike. Po bukurosja, çfarë po bën? Ne jemi kryqëzata e shenjës së veçantë. Nuk ndalemi kur. Ja ku qenë ke bukurosha. Të thash që do ta gjemni, po të ngjitshnim zërin e saj të bukur. Çfarë melodie po këndoje? Oh, po krijoja një këngë për kryqëzatën tonë. Fantastike! Na e mëso. E po, vetëm një strof kam krijuar, por në rregull. They'll say that you will get your mark when the time is really right. And you know just what you're supposed to do. And your talent comes to light. E po, ju lumt grupi. Keni bërë punë vërtet të mirë. Atëherë, çfarë ju ka ngelur pa bërë? Mirë, tani që kemi një shtëpi Dhe hartën e Ponivillit. dhe këngën e grupit ton. Do të dalim të zbuloj dhuntin tona. Do të bëjmë aventura. Dhe do të zbulojmë shenjat tona të veçanta. Nuk do të lëmë dygur Do bashkë. të ngjisim çdo mal. Do të lëmë asnjë territor pa shkelur. E po mirë pra. Me sa duket e pas keni një plan. Unë s'do të lë asnjë moll pa mbledhur. Shihemi më vonë. A jeni gati të zbulojmë shenjat tona të veçanta, Poni? Gati!
realisht në të. E çfarë po ndodh këtu, ë? Shenjat tona me sa duket nuk kanë lidhje me bibliotekën. Ha, është më se e dukshme. Çfarë? Vajza, nuk e keni nisur mirë kështu, ë? Në vend që të përqendroheni në fushat pa njohura, përqendroheni tek fushat që ju pëlqejnë. Më duke se kam zgjidhjen e dur për ju. Tregoni talentin tuaj. Një shfaqje për të gjithë? Audicioni në shkollën e Poni fillit. Do të ketë lloj-lloj çmimesh, interpretimi dramatik më i mirë, komedia më e mirë, magjia më e mirë, patjetër që do të gjeni ndonjë talent. Për të zbuluar vundit tona, çfarë do që të bëjmë? Aktrimi, Magjia, kërcimi, ecja militar, zbutja tigrave. Ponit e mi të vegjël, po dilni jashtë eme. Mendoni për gjërat që keni dëshirë të bëni. Mendoni për gjërat që dini t'i bëni. Patjetër që mund ta bëjmë. Po, mundemi. Mirë, çfarë do që të bëjmë? Do ta bëjmë si Kryqëzata e shenjës së veçantë. Bukuroshe, të kam thënë me mira herë të mos i prekësh sendet e mia, bashkë me materialet e punës time. Po t'i marrim hua për audicionin. Mos u shqetëso motor, të premtoj që do t'i kthejmë përsëri. Faleminderit zoti Flat, do të sillim sërish të freskuesen. Për çfarë na duhen këto? Ki besim tek unë. Kemi 6 dërasa, kompensat 4 me 8, një kuti me gozhda, 4 kanaçe me bojë dhe 4 furça. Do një gjë tjetër? Po, udhëzime se si t'i përdorim. 6 dërasa, kompensat 4 me 8, një kuti me gozhda dhe 4 furçat. Fantazma, përbindsra dhe figura antike? Çu ka gjetur vajza? Për çfarë ju duhet një libër i tillë ju? Do ta shohësh. Faleminderit Xiz, do të ta kthejmë sapo të mbarojmë. Çfarë mendon se po planifikojnë? Nuk e kam iden dhe nuk e di nëse duhet jemi emocionuar për të zbuluar. Ja be lutur që do të punojmë bashk. Edhe unë. Po çfarë do të bënim ne? Një këngë shumë dramatike për konkursin e talenteve. Po, me një skem fantastike dhe kostume të mrekullueshme. Dhe me kërcimet e papara. Do të jetë fantastike. Bukuroshe, mendoj që ti duhet të jesh këngëtarja. Si the? Nuk mund të këndoj para një turme. Xixa tha të bëjmë diçka që na pëlqen. Dhe mua më pëlqen të bëjmë si motra ime. Ajo është stiliste. Ti mund të merresh me kostumet dhe me skenografinë. Skutalu, ti je shumë i mirë me skuter. Kështu që duhet të merresh me kërcimin dhe me kërcimet e papara. Jo, do të më pëlqente më shumë të këndoja këngë rock. Pse nuk merresh ti me koreografin lulemoll? Nuk u qella është çmir, po më pëlqen kung fuja. Është e gjashme me kërcimin. Ua, ua, ua! U vendos, le të nisim nga puna. Një, dy, mos! Çfarë po bën lulemoll? Më duke sikur kam 4 këmbë të majta. As të rrotullohem nuk di. Mos u bëj qesharake. Thjesht duhet ta mbash kokën lart deri në momentin e fundit. Ja kështu. E sheh? Shumë e thjeshtë. Thjesht të duhet më tepër teknik. Wow, duket vërtet e lehtë. Në rregull. Skutalu, e provojmë përsëri. Vazhdo të praktikohesh. Luftojmë si heroj, vëm gjërat në zbatim, mbajmë fjalën e dhënë, ham ushqim si Selina. S'do t'ja dal dot kur. Kur. Ktheu këtu, ktheu. Cop koti. Skutalu, si po shkon puna? Duket serioze. Nuk di të shkruaj këngë, të shpikësh vargje është vërtet e vështirë. S'po të jetë aq keq, me shenjat tona të veçanta, do të jemi më të mirët në Equestria. E përdorim barkun për të tretur? E po, janë mirë, po sikur
pas këtij varku të themi there is nothing that we fear. We'll have to figure out what we'll do next till our cutie marks are here. Wow, ishte fantastike. Tani e shpiker? Po, pak a shumë. Faleminderit, patjetër që do ta përdor. Mos. Një, dy, tre, katër, pes. Si po ecën në piruetat? Mendoj që duhet të qëndrohet e grushtat të shkelmat. Ti e di që Poni ka vetëm 4 këmbë. Nuk do të bëhem kur stiliste se motra ime Rarity. Mos u shqetëso. Pse nuk më përdor manikinën? Do të të ndihmoj të orientohesh dhe të të tregoj ku duhet të vendosësh pjesët. Dhe pastroj fuqat ku ndryshon gjërë. Dhe po pesja vetëm se dukeshin të gjitha si balt. Nuk po përdor vegla elektrike, apo jo? Audicionet nisin për pak. Pes vetën ç'po bëjnë voglushet. Nuk ka problem. Më fal. Më fal, s'ka dalë. Më fal prap. Këndojmë sërish refrenin. Perëndi, nuk e prisja as pakte. Mendoj se ishim shumë mirë. Edhe unë. Mendon se jemi gati? Më gati se kur. A na pe në prova? Po? Si ishim? Mbeti pa fjalë. Ju thash, vajza, ishte fantastike. Do t'i lëm pa fjalë. Ura! Pa fjalë, po si. Deri në 3, ky lepuri do të shtukur dhe diçka e ngëshme do të shfaqet në vendin e tij. Fillojmë. 1, 2 dhe 3. Prit, ku janë ato? Snails, ku janë? Karotat. Snails! Një duar trokiti për magjistarët e vegjël. Tani ne presim Rezearto dhe Kekun me pjeshk për performancën e tyre me patina. Fshi këmbën. Bukuroshe, sa e pashëlqme. Jo. Në teatr konsiderohet fat i keq të thuash pa çfat. Prandaj thuhet, fshi këmbën. Ponit e mia të vogla, si ndiheni? Të emocionuara. Mos u shqetësoni, do të shkëlqeni. Vetëm bëni atë që dini të bëni më mirë. Mezi pres të dëgjoj të këndosh, bukuroshe. Po pse çdo Poni mendon që unë do të këndoj? Në fakt, Xiz, jam unë këngëtarja sonte. Oh? Dhe unë jam balerina. Oh? Dhe unë jam. Jeni të sigurta? Do me thënë, si e gjete? Seriozisht, goca? Jeni të sigurta? Kryqëzata e shenjës së veçantë, radha juaj. Fshi këmbën. Fshi këmbën. Pa çifat. Look here, our 3 little ponies, ready to sing for this crowd. Listen up, 'cause here's our story. I'm gonna sing it very loud. When you're a younger pony and your flank is very bare, feels like the sun will never come when your cutie mark's not there. So the 3 of us will fight the fight
nuk shkoj ashtu si që prisja. Nuk më besohet që po talle me ne. Kaq keq ishte? Ktheuni në skenë, vajza. Do të filloj me ndarjen e çmimeve. Të kthehemi në skenë? Jo. Ata të tallen më shumë akoma. Po pra, ç'kuptim ka? Vajza, eja dali me kokën lart. Ju përpoqet dhe duhet të jeni krenare. Ktheuni në skenë, vajza. Duart rokisti për gjithë të rinjtë të talentuar. Çmimi i parë shkon për nuhatëse dhe kërmillin për magjen më të mirë. Hej, medalja ime është më shndritshme. E po, e imi është më e madhe. E po, e imi është më rënd. Çmimi i dytë shkon për rreze artë dhe kekun me pjeshk për performancën më të mirë dramatike. Dhe për ta mbyllur, çmimi i fundit shkon për kryqëzatën e shenjave të veçanta për komedinë më të mirë. Ë? A ju besohet fituam? E dija që ishin fantastike. Më e mira do të ishte që të fitonim dhe të na shfaqeshin shenjat e veçanta. Urime, Poni. Punë e paqshme. Faleminderit, Xid. Hej, nuk më dukeni shumë të gëzuara? Punuam shumë dhe fituam një çmim, por ende nuk na janë shfaqur shenjat e lezetshme. Që çmimi që doni me të vërtet. Oh, vajza. Po, mendoj që e dim përse. Po, e dim. Oh, pa më thoni. Mezi po pres t'ja tregoj princeshës. Mbasi u përpoqë më shumë se ç'duhet. Po? Edhe? Në vend që ta detyronim veten që të bënim diçka që nuk është për ne, Po? Secili duhet ta pranojë vuntin e vet. E cila është? komedia. Lule moll, ja dole! E pe çmimi? A nuk ishim qesharake? Dikur do ndodh. Do të ndodh.